Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. E trisht, Ronald Dusha ka ndan lajmin e hidhur se babai i tij ka ndëruar jetë. Natën e mbrëmshme Ronald Dusha ka lajmëruar ndarjen nga jeta të babait të tij, i cili prej viteve zhvuante nga një sëmundje e keqe. Me anë një postimi në Insta Story, gazetari ka ndarë një foto me dorën e të hatit dhe ka shkruar: "Kusho i qet në botën tjetër, babi." I ati Ronaldus është bërë pjesë një surprize për gazetarin, teksa i ishte e ndë pjesë e shtëpisë e Big Brother VIP. Pas i rëfeu historinë e ti dhe sëmundjen nga e cila vuan të i ati, takimi me sqyre ishte një prej momenteve më emocionuese të ndodhura brënda shtëpisë, momenti cili shkaktoi lot tek të gjithë. Ne i dërgojmë mbushëllimet tona, Zoti ju aleqsoft dhimbjen Ronaldus dhe familjes së tij.